Mirë se erdhët në shije shtëpie, ju përshëndes të gjithëve nga do që po na ndiqni. Ne jemi përsëri bashkë si gjithnjë për ta mbyllur edhe një tjetër javë të mbushur me biseda, me informacione, me këshilla siç ne sjellim gjithnjë në programin ton. Ka qenë në fakt dita e djeshme, po dhe sotmja, jo pak të fokusuara lajme tek Bashkimi Evropian dhe Shqipëria jon, që sigurisht ka vend për diskutim sa herë bëhet fjalë për hyrjen e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ne që na duket sikur po na lën jashtë dere dhe të tjerë që ndoshta kanë argumentin pse. Megjithatë, pyetja që unë shtrova sot me veten time ishte: a jam krenare unë për këtë vend? Në fakt, Shqipëria jon ka shumë arsye për të qenë krenare për të. Që nga bukuritë dhe mrekullitë që i ka dhuruar Zoti, që tek kultura dhe tradita e lashtë, që tek fakti që jemi autokton vendas dhe flasim një gjuhë shumë të bukur, të cilën nuk e ka asnjë vend tjetër i botës, për originalitetin që ne kemi, për traditën, për besnikrinë, për mikpritjen, për guximin, për trimrinë që kemi treguar në histori, pavarësisht të gjitha pengesave që ne janë bërë si një vend i vogël, por ama i pozicionuar kaq mirë në këtë planet gjigant sa të gjithë lakmojnë. Kështu që për Shqipërinë ka plot arsye për të ndjerë krenar, pavarësisht të gjitha vështirësive, po ka vend akoma për korrigjime dhe për shumë punë, të cilën duhet ta bëjmë ne të parët si individ. Jemi ne ata që e formojmë këtë vend, nuk janë as qeverit dhe as opozitat. Kështu që duke nisur ndryshimin nga vetja, duke u mbushur mirë këtu edhe këtu, do të ishte, besoj, akoma më mundur që të gjitha dyert të botës të hapen edhe vendi ynë i bukur të mirëpritet dhe të dëgjohet vetëm për të mira. Sepse pikërisht tek edicionet e lajmeve ku ne dëgjojmë për Bashkimin Evropian të gjitha me radhë, pikërisht ato ne dëgjojmë edhe për atentatet, edhe për përplasjet, edhe për vrasjet, edhe për dhunën. Apo atëherë kur ne na duhet të shkojmë në spitale, aty mallkojmë veten 100 herë pse jemi në Shqipëri, apo jo. Kur flasim për kopshtet dhe për shkollat e fëmijëve tan, edhe aty ndihemi jashtëzakonisht keq. Ka shumë gjëra për të korrigjuar akoma, por ndryshimi nis nga vetë ne. Dhe unë doja ta nisja në fakt me të gjithë këtë, pa i lënë vend ndoshta ndonjë edhe mërzie deri diku që mund të ketë patur pas diskutimeve që bëhen për Shqipërinë. Ka vend akoma për ndryshim, ka kohë plot, e rëndësishme është të jemi ne mirë me veten tonë këtu në vendin tonë. Dhe të gjithë këtu do vinë prapë së prapë, se i kemi të gjitha të mirat. Tani çfarë do të ndjekim në shije shtëpie? E ndjekim me njëherë përmbajtjen që të hidhemi tek recetat e zonjës Vjollca dhe çfarë do të bisedojmë sot. Atëherë, vetëm pas pak, zonja Vjollca do të na sjellë recetën e parë, që është kaneloni proshute të mbushura me patate dhe djath, dhe receta e dytë, mëngjesi thjesht i byrekut me djath në tigan. Lojra dhe sugjerime, librash për fëmijë në verë, është mbyllur shkolla, kështu që normalisht do kujdesemi më shumë për kohën e tyre. Si është të jesh me pushime me fëmijët, për prindrit flasim për sëri sot, dhe vazhdojmë më pas me një artiste, Ruz mbi Ruz, Çantat e Dorës, në një tjetër këndë vështrim nga që jemi mësuar, me delikatesë dhe shumë bukur të punuara me dorë këto çanta. Do të ndalemi në vazhdim tek bisedat në orën e dytë të programit. Tani shkojmë njëherë në kuzhinë, nisim recetat. Diskuto hymni, ishte hymni. Fakt është e bukur, ka një lloj peshe. Mendo, ti je në mëngjes të dëgjosh këtë, ngresh pupthi, je gati për të ikur brapa punë. Je gati për çdo gjë. Shumë mirë, uroj ta kemi të kemi ndikuar me kaq pakës edhe këtu në shije shtëpie. Kaneloni me proshut ishte receta? Po. Ja, kemi proshut. Kemi prap proshut të tymosur që ta mbushim brenda bashkë me
Ja, këtu të Fixit, kompanisë Fix. Kemi një kokër vejzë, këtu kemi tre lukë djathë grana padana. Do t'i vendosim këtu ke pureja patateve. Kemi një 4 kokra patate, mesatare jo të mëdha, mbi mesatare një qikë. Kemi 150 gram djathë mozzarella ose djathë të të mosur provolo. Çmimet në këtë sasi janë shumë minimaliste, kështu që nuk kushton shumë. Kemi 2-3 lukë qumësht, ta shohim, konsistencën, kripi, përnëci dhe pak fare bajulliri, shumë fare pak. Tane i presim dhe proshutën e të mosur në kubik, të vegjër. Proshuta duhet jenë të gatuara, si ajo që do mbështillet edhe ajo që do të futet brënda. Ma di edhe këtu anët që kam reguluar unë, i kam futur në tasë, dhe është një recet shumë e shishme, shumë e thjeshtë, që mendoj që e preferojnë edhe të rriturit dhe të vegjlit, komplet familje. Ja. E hedhim në tasë. Dhe dherë këtu ndihet aroma e mirë. Sa pak ishte, po kur coptohet, duket sikur është shumë. Tani, patatet i kam zirë me pak krip, i kam këthyrë në pure. Këtu do të hedhë 3 lukë gjelle, që unë me lukë nuk më ri, po 1, 2, e kam askëtë, pak fare për t'i pudrosur në fundë. E hapë këtu një gropë. Hidhe një kokër vezë të vënda. Shumë faleminderit. Shumë pak krip. Pak, se djathi ka vetë kripën. Dhe plus që kam hedhur krip edhe kur i kam zirë patatet. Piper të zi. Hedhim pak qumësht për të ndihmuar vezën që të lidhet me patate. E shohim, hedhim dhe për sëri më vonë. Ja këtu. Shko nuk ruhet këtë volumë, fillon e zbret. Volumi. Ja dhe një lukë tjetër. Dhe është okej. Djathin mozzarella ta presim në kubikë. Ta hedhim këtu brënda, do të shkri djathi, do të lidhen të gjithë djathrat bashk me kubikët e proshutës. Shumë mirë. Ndërko mund të shohim recetën, besoj sa të presim djathin. Pa tjetër. Ja, të japim një lexim të shpejt për bërësve, për të gjithë ju që doni që ta përgatisni këtë recetë ose ta shënoni. Si gjithmonë, ju ndihmojmë me shkrim. 8 feta proshut të gatuar, do të bëni gati për kaneloni proshut të mbushura me patate dhe djathë. Më pas i duen 350 gram patate, të cila duhet i zieni, t'i gatuani mirë, një vezë. Borzilokun e kemi frigorifer, të nxjerrim tani. 3 lukë gjelle djathë grana të grirë, 150 gram mozzarella, 3 lukë gjelle qumësht, vaj ulliri, krip piper të zi, dhe borzilok. Këllutë ma mërë qik e kam vendosur në një gotë aty në frigorifer. Ja dhe këto. Dëshiron që ti bëj gjethe gjethe, zonja Vilsa? Po, do të falenderoja shumë, po të mundimoja. Kur vajta bëra pazare, ishte një zotri aty dhe... Erdhe zonja Vulca, po, thashe erdhas e ti veti, si zakonisht. Ne i se morëm që a kishim për të marë. Proshut Fixi dhe pak kishe dhe po përfundon të. Me zina i bëri këto copa që deshëm ne. Dhe tha, po, e mira jo vajza ta që përmonë me juve, po. Po, më duke cikur së të ndimon fare. Dhe kam shumë dëshirë të në ndjeki, ma mërë më dhe që që... Në punë të shua, e ke gabimi të shumë. Ajo më ndimon dhe më ndimon shumë. Se kam parë asë njerë të. Ashtu, a? Pale me që e hutuar tërë se s'ka mundësi. S'ka mundësi, vërtet dhe jetë hutuar, nuk ka mundësi. Unë ndimon time e kam ja pra. Duhet le dhe recetën.
duhet jo, të bëjë një gjë këtu. Ndihma, pastaj... jo, ndihmën ti mua më ndihmon për shumë gjëra. Leximi receptës nuk hyn ke ndihma ime. Ka gjithë, më gjithmonë do ketë vend për ankesa në këtë botë. Gjë njeriu rehat. Ja, po më shikon do kësaj, e kisha se mjafton. Kaq. Kaq? Se jo shumë. Bëra gjithë. Po po. Jo, mos, kam frikë mos shumë se nuk duhet shumë. Po mirë, bëjmë më pak. Ja, e keq me këtë. E vëm prapë tutena. Gjithmonë është mirë që ta coptojmë me duar, se thika e oksidon. Edhe ja. Në copë za kështu. Sa aromë mirë. E aromatizon. Shumë aromë mirë. I hedhim tani brenda dhe proshutën. Po si të mos jetë mirë kjo receta? Kur së pari e bën zonja Vjollca, së dyti ka proshutën e tymosur fix, që ka aromë dhe freski, ashtu siç duhet ketë një proshut e mirë e tymosur. Dhe tani do marrim një tepsi. Një nga këto të dyja? Apo po, tjetër? Jo, një nga këto të dyja, po. Bëj vë kështu dhe zgjidh ti këtë duash. Mund të shtrojmë çik letër pjekje kësaj? Kësaj. Po. Ja ta marrim. E kam unë gëshërën këtu. E kështë e më shumë? Ja, të tu gjithë mone me në gjënë zë janë vjëllë të sason. Edhe në kur e këtë e më brapsht. Ja. E palosim këtu? Ma preti qik dhe vendosim të sajtën. Në shku. E po mirë, ja, po kaloj këtej që ta pres. Undore. Tani është shumë thjeshtë. Aja, kam këtu këtë. Furën e kemi parangrohur në temperaturën 180 gradë, nga ana tjetër, me qëllim që mos na përvishen, kështu. Ja, e regulon zonja Vjollca. Mirë, mos harroni pra recetën e sotme, e vërtet proshuta është për fjale saj, do të gjeni në rrjetet sociale, do të gjeni dhe në YouTube për gjithë ata që duan të përgatisin receta në një moment të dytë. Pas pak unë do të ndalem edhe tek oferta që ka Nutribullet, në fakt tek interesante Albania, ku gjeni pa tjetër produktin original Nutribullet, gjatë këtyre ditve do të ketë ullje. Dhe jo vetëm tek interesante Albania, do të ketë ullje edhe tek Kenwood. Nëse të ndalemi tek Nutribullet, si një produkt që ne her pas here e kemi sjell në kuzhinën tonë, ka dy variante, pra me dy fuqi. Është njëri me 500 watt dhe tjetri me 600 watt. Dhe nga ulljet, ai që është me 500 watt ka zbritur nga 80.000 lekë, 70.000 lekë të vjetra, ndërsa ai që është i fuqisë 600 watt, nga 100.000 lekë ka zbritur në çmimin 85.000 lekë. Kështu që unë ju propozoj të telefononi në 069-944-2425 që tani duke qënë se këto oferta nuk e disa do të zgjasin, do t'jen pra si gjithmonë në një ko të kufizuar, datën fikse nuk e kam, sepse nuk kanë vendosur një datë fikse që t'ju them unë që nga kjo datë deri në këtë datë do t'ket kjo ullje, por mirë është të shfrytëzoni javën e ardhshme, sepse ndodhë ditë shka që përfundon sasia dhe më pas sa do që t'jen datat e ulljeve nuk ka rëndësi. Nxitoni, nxitoni, nxitoni. E mbushim mirë. I kthejmë. Ja, kanelone. Kemi lëvur shumë pak letrën, edhe pse kemi vendosur, e vendosim një kanelone. Mbushja duhet të jetë nga fillimi deri në fund njësoj. Vazhdojmë me tjetrën. I kemi bërë një masë. Afërsisht nga një lugë e gjys mund të vendosim, po edhe dy nëse e ke sipërfaqen më të madhe. Ja. Duket që do jetë shumë e mirë. Dhe do mjaftoj në një shtrat me sallat, me gjethe, me çfarë të dëshironi ju, gjithçka është okay. Kjo piqet mirë e mirë në furrë tani. Aromatizohet. Kjo do piqet, ato djathra do shkrinë. Dhe që do t'hane.
Super. Edhe është bukë gjellë bashk. Salat jeshile, salat shumë gjyrshe, gjethe, vetë gjethe. Do të mjaftoj dhe një në regu. Ja. Ja frojmë dhe pak. Mirë. Re. Zërë vjëllës, apo unë të bëjë këtë smoothie në nëtri? Po, mund të bësh, mund të bësh. Jam, që jam këtu. Po. Ouch. Vrava. E pironi. Mirë. Në da bëjmë pak banane. Ranja, s'ka që. E marim. Staj. Do t'i edhim pak kakao, gati një lugë. I e parom shumë të mirë dhe banani e shkon shumë. Edhim pak ara. Edhe një tjetër. Dhe kos. Gjithmon me diçka të lëngshme, mos harroni. Edhim këtu. I vendosim kapakun. Mirë e mirë. Dhe besoj e kam mirë në prizë gati. Për bukuri do bëhet kjo recet. Vetëm ta tund pak se më kam betur një banane në fund. Ashtu, bravo. Dhe grim me shije fantastike dhe të shije shëndetshëm. Mjafton ta shtypni, kjo është ideja. Dhe grijen të gjitha. Kaq. Nëse e rotulloni pak që të futet pra gota tek këto dhëmbzat, fiksohet dhe qëndron në punë vet pa nevojën pra të pulsimit. Nëse doni që ta pulsoni her pas here siç e bëj unë, mund ta bëni edhe ashtu. U bë, sa e mirë. Ta shërbim te gota e vogël. Edhe aty mund ta kishim bërë grirjen sigurisht, po që ta qëndroj pastër. E shërbim këtu. Oh, sa e mirë ka dalë. Dhe e konsumon pastaj me këtë gotën që të vejzhlit besoj e kanë edhe më qef, duke qenë se është kauçuku dhe mamat nuk kanë merak se u thyet gota. Po e vendos këtu dhe po ju kujtoj edhe një herë që Nutribullet 600 watt është nga 100.000 lek e përfitoni në çmim ofertë 85.000 lek të vjetra. Ndërsa Nutribullet që është në fushin 500 watt nga 80.000 lek do të përfitoni 70.000 lek të vjetra. Ky është çmimi ofertë që gjeni pikërisht këtë produkt fantastik për të bërë smoothie, për të bërë milkshake, për të grirë arror, për të bërë supra. Çfarë nuk kemi bërë këtu edhe unë, tani nuk i kujtoj dot recetat, aq shumë kemi sjell, po ju e dini vetë se çfarë bëni me të dhe se si ta përdorni në përditshmërinë tuaj, gjen vend plot në shtëpi. Zëja vjollca i rreshtove bukur-bukur, ëh? I rështova, ja. Do të hetë shumë fare pak vaj, dhe do t'i pudros tani me këtë djathin që lash në fund. Ja, kështu. Do t'i vendos në fur, temperaturën 180 gradë për 25 minuta. Kam frikë mos më ngjitan, po s'ka problem se i hapë. I ndajmë pastaj. I ndajmë. Pa. Edhe i shijojmë. I ngjit djathin, ja? Mhm. Kaq. Edhe ju bëftë mirë. Të lumë shënduart. 180 gradë e parangrohu furra për 25 minuta. Mirë, ja ta vendosëm të rinë fur. Një pjatancë, shtrojmë salat, salatën që preferoni ju. Vendosim edhe këto sipër edhe në tryezë. Diçka bukë, gjellë, mish, të gjitha bashkë. Të gjitha dhe ju bëftë mirë nëse e provoni dhe e shijoni në shtëpin tuaj. Mirë, do të shkojmë në publicitet, shkëputemi për pak. Dhe kur të kthehemi, do të bënim një mëngjes. Pak mëngjesi, ja? Mëngjes një byrek mund të quaj, jo pejtu, sepse do tjetë sasi përfaqa e tiganit, ne do bëjmë dy copë për sasin që do përgatisim. Dhe mendoj që na heqë shijen një byreku me djathë shkërqyshëm, kemi për petulla nga më të ndryshmet dhe unë e shoh nga mënyra e shkrimeve, sugjerimeve që ne shqiptarët nuk heqim dorë, shkot, nuk heqim dorë, pa pas një byrek, brum, dhe për 5 minuta është një gjë shumë e thjeshtë, me pak vezë, me çik djathë të grirë,
Mirë është djathit jeti verë që të shkri brënda, se sështë ne e bëjmë edhe me djathë të bardë, nuk ka fare problem. Me që të kemi në dollap, them që do e pëlqej. Me shohim. E shohim vetëm pas pak atëherë se si do ta sjell këtë recetë zonja Vjollca në Shi është Pije. Publicitet mos u largoni, vijoni që ndroni me ne. Rikthehemi dhe uroj të jeni të gjithë mirë dhe duke u kënaqur teksa ndiqni Shi është Pije. Paradite duhet jenë të lehta, të qeta, të këndshme me pak shije të mirë për të zgjuar atë nepsin. Dhe më pas të përgatisi një drekë të shishme. Po pa një mëngjes ama nuk shkon ditë. Nesër mëngjesi me nipat e me mbesat ke shtëpia, dy kokra vezë. Dhe kalojmë te blenderi më për mëkollaja. Vezikojt me birë në i cifër këtu, ha? Ja, ja s'ka lojë asnjë. Nuk ra. Tak. Ja. Pra? Shumë mirë. Jo, e ke shumë mirë, se po e shihja dhe unë. Ja, sëra. Jemi në rregull. Në fakt, do të përdorim pikërisht këtë blender, i cili është nga Kenwood, edhe duke qenë se ka çmime ofert shumë nga produktet, do ju kujtoj pas pak numrin e telefonit. 2 vezë, 300 ml qumësh. Pak krip. Pak. Dhe tani do të hedh mjellin. E kam situr mjellin. Pak plur pjekës. Ja kaq. Dhe gjithçka është okay. Këtu kam pak qumësh për të kontrolluar konsistencën në fund nëse është aty. Duhet një brumë që të rrjedhë nga luga, jo një brumë i trash. Katrina nuk e shohën dot ato shkronjat këtu. Ja një sekondë, se duhet ta fiksojmë një herë këtë, ja kështu që të kërcas. Dhe pastaj. Ora ti. Ta fiksoj në rregull. Po. Dhe si gjithmonë me pak rrotullim, ja kaq. Që të dalë nga ajo kërcitja. Shumë të madhe kam këtë tasin, po i kam bërë pisë të tjera. Shesi është një krem. Ja, ka që thjesht. Dhe këtë jenë në pastaj thjesht është plani mirë e mirë me në lavaman dhe jeni në regull. Nuk ju mundon fare si pajisje, për kundra zi undimon shumë. Po e marrë që se sa duhet më. Trupin e saj. Këtu kemi djathë. Djathë të verë dhe të bardhë. Trazuar kam këtu. A, du më thëmë do jetë tamam brënda pjesë e brumit. Katerina, më duhet edhe një lugë mjellë ola, gjithmonë, se me mjellin ola e kemi bërë. Po, prit një sekundë se kemi ka shumë. Mjellin ola në nuk e largojmë nga. Bjerë. Hop, mora një prej tyre. Shiko, i kemi këtu të gjitha. Ja, zonja Vjollca. Plot e për plot tryeza, ashtu si që duhet jetë edhe shtëpia juaj me mjellin ola në dollap, të merë një pikërisht këtë mjell që mjafton kjo pako për të gjitha përdorimet që ju keni ndërmënd, qëfar dolloj recetet të ketë nevoj për mjell, kjo ju bën pun. Dhe formojmë brumin mirë. Duhet thënë duhet jetë një brum mesatarë, asi hol, po, asi... Jo si për krepa, kuptohet. Pak më i plotë se i krepave. Mirë. Po shoh që ke edhe qep të njoma. Po, do t'i hedh edhe qep të njoma. A kjo është alternativë, pjesa e qepës. Mund t'ja hidhni, mund mos t'ja hidhni. Kaq. Një lugë e gjysë hodha në miell për të rregulluar. Gjithmonë ambisat kam thënë unë. Plus, minus, një lugë, dy lugë. Dy lugë janë 40 gram, ja dhe qepët, i trazoj, ka qishtë. Ja, ky është brumi, tjetë i rjetë shumë nga luga, por jo si brumi i krepave. Të të ndezim të një? Po, do të ndezim dhe sa të ndzehe t'i gani, ky brumë do të pushojnë qikë maksimum një 10 minutës.
Ne nuk e kemi në dorë këtë kohë. Do hedhim shumë fare pak vaj. Pak. Jo shumë. Jo si skuqim petullat. Po ja, do t'a luem rreth e qarë këti ganin. Dhe pikërisht për këtë, nga që do t'jetë pak vaj, në fund, në basi ne ti pjekim, dy do të bëjmë sot, do t'i luem një qik gjalp. E lëmë këtu. Shumë mirë. Kështu pra dhe mendimën e pajisjeve, pajisjes kanë bu, da rritëm që ta përfundonim shumë shpejt brumin për gatitjen e ti, dhe më pas, ajo që do na duhet është thjesht ja, të kalojmë. Ja, përmbullojmë 2-3 minuta sa gatim. Të nxehet i gani mirë. I gani duhet jetë i nxehtë. Mund të shojmë recetën tani? Patjetër. Atëherë japim një lexim recetës. Mëngjesi i thjesht i byrekut me djathë në tigan, do këta përbërës. 2 vezë, 300 ml qumësht, 200 g miell gruri, krip, pak piper të zi, një lukafe pluhur pjekës, 120 g djath i verdh e mental, 2 lukë gjele qep të njoma, bishtat, do berni, dhe pak gjalp për lyërje në fund. Do ta shohim kur të kemi pra të përfunduar le themi byrekun e parë me djath të bërë në tigan. Okej, receta ishte kjo. Unë tani do ju tregoj për një studim që dëgjova dhe do doja edhe mendimin e telefonuesve madje, nëse duan, nëse do dikush që të na marrë në telefon në vazhdim për të dhënë një mendim. Sipas studimit, ja zonja Vjollca sapo shtoi byrekun e parë, brumin, po. E hapim, nuk do bëhet në i gjë e fryrë. Shumë, shumë mirë. Edhe atë tani duhet a lësh të marë? Me kapak. Shumë shideja që të... Do t'i vendosim kapak kësaj. Ah, oke. Që, po, të lëmë një 5 minuta nga njëra, 5 minut nga në tjetër. Zjarin e kam vënë maksimalisht, apo? Po, po, hajtë se regulloj. Në moment që fillon kjo bëhet pak si me vrima këtu, e kuptoj unë që ja e urim edhe një qip. Shumë, shumë mirë. Dhe si që po thoja që t'ju presë edhe me telefonata, thuhej që burrit ja zgjat gruaja jetën. Po, edhe mund t'ja zgjasi. Po, gati me 20 vite më shumë me përkujdesjen që ajo ka. Po. Pohojnë djemët në studio. Dua tani mendimin tuaj. Si, pse, ja zgjat gruaja jetën burrit, nëse dëshironi që të na bashkoheni për një mendim, do isha dhe unë shumë interesuar t'ju dëgjoja. Ka ndo një mendim të nga ju, më quna? Po jo të gjithë burrave. Po, hajde, ma jep një mendim të shpejt. Pse zgjatet jeta burrit? Kam telefonata, më jap është një mendim, erë telefonata. Përshëndetje. Ama, juve... Më kaloni në linjë pastaj kur të jetë telefonata në dispozicion. E kam mbyllur telefonin, se duhet ka dëgjuar pyetjen që kam dhe kam marrë kohë të mendohet personi në fjalë. E kam. Përshëndetje. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Unë nuk po e dëgjoj. Ah, oke. Në rregull, e kam mbyllur. Keni ndonjë mendim? Në fakt thuhej që një nga gjërat është për shembull nuk të lë të pish alkohol, kujdeset për ty që të flesh mirë dhe të mos dalësh për shumë me shokët, lodhësh, edhe vonohesh. Përshëndetje! Na dëgjon nga telefoni? Alo. Më dëgjon nga telefoni, ule pak televizorin, se po e dëgjon. E ule. A, shtu si të kam? Faleminderit. Si e kem? Si e një? Mirë. Unë jam Dhurata. Dhurata, mos kemi folur që prapë në? Her tjetër bashkë, apo? Jo, nuk kemi folur, është hera parë që po flasë. Gëzohë. Dhe shumë e vërtet që groja ja zgjatë jetën burit. Ashtu, bravo. Me përkujdesje, me larim, me ushqimin, me sjelljen, me pasërtinë. Po pse ndo njëherë burit? Me korektisën e jetës. Po, ata që ankojnë, ndosha kanë të drejtë, ndosha dhe të përqenë ajo mendimi gruas për t'i pasur sa më të rregullt. Në, kanë ankesa thua se
kush e di do jetë një arsye tjetër fundja, nuk është. Kush e di, mbas edhe devijojnë nga një herë dhe... Po për kujdesja, pra, për kujdesja, ja, sa bën gruaja për burrin. Gruaja të gjitha, me mëngjesin në rregull, me drekën në rregull, me drekën të kontrolluar dhe mëngjesin ushqimin, me darkën, me orarit. Kështu që s'ka vend për ankesë. Zonjat nga Korça, ëh. Unë jam nga Devolli dhe zonjën Vjollca e kam takuar një ditë aty tek dyqani i zavateve. Oh, faleminderit, faleminderit. Dhe kam shumë respekt për të dyja juve. Shumë faleminderit. Po kur jeni të mrekullueshme. Ke folur për Katerinën? Të kam folur për Katerinën, sepse e meriton Katerina, shumë e komunikueshme dhe edukuar. E pra, shikon ti mbaj mend? Ju falenderoj shumë. Edhe më kanë shumë mirë, por ti je një zonjë e mrekullueshme që jep rrezatin aty ku punon. Ju falenderojmë shumë për fjalët, vërtet. Dhe gëzohem shumë. Katerina morët në telefon. A mund të pyes diçka? Po. Nëse është një zonjë para 3 ditëve një vajzë dha një kështu mendim për xhinxherin. Hodi 80 gram gjindës, 3 kastravec, po tjetër mol, limon. Apo limon? Limon, po. Limon. Me gjitha të... Gjusëm limoni, ja? Po, e mira është asho është edhe në YouTube për të... Edhe në Instagram, edhe të Instagrami jonë, nëse klikon, edhe në Facebook, e gjenë linkun, e gjenë videon e shkurëtër, kështu që mund të gjesh shumë tjesht të këshjesht pje. Jo, vetëm kaj, do këtë në treta ishte limon. Po, limon ka qenë. Ju falenderoj dhe ju uroj ditë të mbar edhe punë të mbar. Faleminderit, ditë të bukur edhe juve, fundjavë të këndshme. Mbaroj një byrek. Mbaroj? Për kushtimin. Oh, sa e mirë. Shumë e mirë. Gjithmonë në temperaturë mesatare, se ndryshe na digjet. Ja. Shkëlqyshëm është bërë. Ndërkohë duat ju kujtoj dhe njëherë tjetër recetën edhe ta provoni. Ta bëni këtë mëngjes, këtë vakt që për fundjavë është perfekt. Po edhe nëse keni kohë gjatë javës, ku ta gjeni ta konsumoni një vakt të tillë të mirë, të, me përkujdesjen për të cilën po flisnim edhe me zonjën Dhurata. 2 vez, 300 ml qumësht, 200 gram miell gruri, krip, pak piper të zi, një lu kafe pluhur pjekës, 120 gram djath të verdh e mental, 2 luk gjelle qep të njoma do të merë një pjesën e bishtave dhe pak gjallë për lyrjen pikërisht atë që ne do të shohim edhe me zonjën Vjollca për para se të kaloj në studio. Tani do vëmë brumin për tjetrën? Po. Dhe Jakuba. Zonjën Vjollca kësaj nuk i rezisto ke do të... Këshu mendoj dhe unë, se brënda është gjithë djathës. Super e mirë. I vendosim kapakun dhe ajo kryon një sifryrje të vogël, po tek tuk bëndet sa sivrima. Atere ka ardhë momenti, temperatura mund të mbajnë 1 minutë në maksimum. Pastaj do të ulim me njëherë, sepse brumi kur hidhet në tigan, duhet pa tjetër që temperatura tjetë e lartë. Një minutë, pastaj e ulim që të piqet, jo që të na digjet poshtë dhe brënda të na mbetet brumë. Ja, kaloj 1 minutë, tani unë e vej këtu ke 7-ta. Dhe ajo është shkëlqyshëm. Për ta provuar nëse shpjekur brënda apo jo, unë e pres në këtë moment. Ja. Urdhro, thika nuk lyhet me... Me brumë, po. Me brumë. Dhe ja, urdhroni. Shisa e bukur është? Oh, zonja Vjollca. Urdhro. Urdhro. Kjo është më e madhe, po e lëm poshtë. Se bërë këtë punë me zënja Vjollca? Pse mi, Katerina? Dua të provoj. Në moment, ta provosh, kushtë në mos ta provosh. Ja, urdhëra. A ta sjell edhe tavën ndërkohën? Ta sjell është dhe tavën. Ja, copën më të madhe. Nepsi. Nepsi. Ja, në pjatë. Ah, tërë mirë. Kësë ka ndyrë fare, a? Ja. Edhe Katerina ja po ta bëj gati në copat vogla. Që ti ta shiosh, para se ti kësh. Kur dhra? Zënja Vjollca që bërë, sa të mira. Shumë falem dhe. Ato sa të ftohen, në rjetët tona sociale, ju du të shikoni. Unë do nëzirë dhe salatën aty. Prit. Një sekund. Ja, e kam gati të pastruar salatën. Ti, mjeli meriton të riktu se pikrisht me mjelin e kemi bërë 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 bër
Që nuk po ta luaj me gjalp, se jemi me dietë, po këto është mirë që ti luaj me një çik gjalp. Shtu, sa e mirë. Ja. Sa e mirë, po pritë se mos na erdhë koha. Ja. Ta kthejm këtë. Arbi, të lutem, më ndihmoj çik për t'i treguar ambisave kur vjen momenti që ne ta kthejm. Shiko si kanë ardhur këto bulzat. Ha? Po. Perfekt. Bravo. Të lumt. Moj zonja Vjollca. Shumë faleminderit. Gjërat mira që bën. E pra, ky është kompliment. Ja, këto komplimente i pranoj. Edhe i bëj me shumë kënaqësi dhe sinqeritet. Nuk është fare e vështirë, nuk më mundon fare. Pra, sallata është për ta shtruar bazë. Në rrjetet sociale ashtu do ta shikoni. Këto do t'i luajmë dhe me një çik gjalp, pak fare. Që të kenë aromën e gjalpit, jo shumë. E pati që nuk janë fare me vaj, por janë shumë të qishme. E pra, shikon që ajo qepa duhet se jep një aromë të mrekullueshme dhe çuditërisht kombinohet shumë mirë qepa me djathin. Zonja Vjollca, ti ke unë avash-avash. Suksese. Edhe këse ati më duke të shbërë një park i vogël lojrash. Suksese dhe bashkë më rëpapshim ditën e hënë të pushojmë dy ditë. Kemi fundjavën për para. Po. Të njëjtën gjë do bëj edhe me. Ja, kjo ofruj qik më shumë, se më duke si kur kishte një qik brumë më tepër, e? Jo, ka dalë shumë mirë. Po i ki, zonja Vjollca. Të lumë shinduart. Edhe pa, do dhe 2 minuta kjo. Ja, pak fare. Me që ishe me trash. E ullim për sëri, e qëjmë ke gjashta që nka. E zbrita unë ata dhe gjashta. E zbrita, shumë mirë. Edhe 2 minuta dhe e heqim dhe servirim dhe këtë tjetërën. Ka që ishin recetat për sot? Dhe ishin super të mira, të cilat ju do t'i gjeni pa tjetër në rrjetet sociale, ja. Thonë pas taj pse sem ke shpesh. Mori zonja dhurata, tha, si t'a gjeju në atë me gjindrë që keni bërë? Gjithmonë aty pra, të rrjetet sociale që dalin edhe me shkri menkas, që t'i klikoni lehtësisht. Shihemi të hënën? Suksese dhe fundjavë të bukur. Fundjavë të bukur edhe për ty. Shumë mirë duket. Hej! High five! Bravo, Doen! Hej! Dhe bësh toke? Do vishë edhe ti këtu? Dhe s'kës ta bësh toke? Mos ka tur, pak të mami, lërë të mami. Mirë se erdhe dhe njëherë tjetër dhe bëjmë një prezentim si gjithmona, gjithë që të orientojmë publikun edhe njëherë. Sot jemi plotë e për plotë me mama të reja dhe shumë beba në studio. Se kemi edhe disa fëmi jashtë kamerave. Kështu që në pjesë të parë, do t'jemi me njëherë me Dada Hyge Gazetare, e cila sot ka ardhë për në treguar disa lojra si gjithmonë argëtuese, por edhe edukuese në t'jëtë në kohë. Por, sot për një ndryshim, ka pasur Hani në fillim djalin e saj, ndërko që sot ka Aira Kokuqen, sa që të rrasën këtë gjithë me flokët e bukur të saj. Si dhe nga ka sjell, sugjerime, libra, shtituj për gjdo grup mosh për t'kaluar muajt e verës. Më pas, do të zgjerojmë pak më shumë temën, këto pushimet me fëmijët, si janë? Si janë? Kështu që për të na treguar këtë në bashkëngjitet në bisedë edhe Eneida, e cila sot ka ardhur së bashku me vajzën e saj Doen, por patjetër edhe Ariana, sepse ka një vajzë 15 muajsh, kështu që ndaj tash jemi plot me mama të reja. Megjithatë, me Ariana do ndalemi në fund për të na treguar këto çanta dhe po ndalen te kjo sepse ka punuar mbrëm gjithë natën dhe quhet shije shtëpie. Vërtet? Po. Oh, shumë faleminderit. Po do ta tregojmë më vonë për gjitha këto. Shumë faleminderit. Ta lëm ta prekim me kujdes, me delikatesë sepse janë gjëra delikate dhe të bukura të punuara me dorë dhe duan dashuri. Shumë mirë, atëherë bëjmë publicitet, një shkëputje shumë të shkurtër dhe takohemi pas pak për temat e ditës sotme. Të
Ja jemi bashkë për të sillë në fakt dy ide lojrash për fëmijët, ato lojra që ne edhe duhet i krijojmë edhe të bashkëpunojmë me ta, të ju qëndrojmë pranë, ne po mundohemi ndërkohë se dy gocat të vogla janë dhe pak xheloze, edhe ja mos e merr se është lodra ime, mos e merr se është e imja, dhe duhet i argëtojmë në të njëjtën kohë. Merë unicornin tënd dhe fillojmë me dadën lojën. Loja e parë që kishim të shumë dëshirë që të cilnim te ju, duke u bazuar edhe në moshën e ajrës, si është 2, sikurse edhe doheni, pra për t'ju përshtatur moshave, kjo është shumë e rëndësishme. Çdo lojë duhet përshtatur moshave. Është shumë lehtësishte aplikueshme nga gjithë në shtëpi. Ju nevojitet një gotë që mund të jetë plastike, në ngjyrën çfarë të doni, por kjo ishte ajo çfarë neve arritëm që të marrim sot. Do vizatoni një leporush, të cilin neve e kemi prerë. Ne zgjodhëm leporushin sepse vajza e ka shumë qejf, por mund të zgjidhni një bebe, mund të zgjidhni një kafshë tjetër shumë të preferuar nga fëmijët tuaj. Jo, prit mama, leporushin e ngjisim te gota nëpërmjet një ngjitësi, ashtu sikurse mund të aplikojmë dhe putrat e leporushit, sepse kemi bërë pak të madh leporushin përshtatur me këtë gotën. Megjithatë, e keni në dorë, domethënë është një lojë që neve mund ta bëjmë shumë lehtësisht. Në momentin që këto ngjisin, dhe ne nuk po e hapim gjithën tani se na duket pak si sport ekstrem me dy vajza të vogla në studio. Po, e vërtet. Pastaj ngjisin fëmijët, po dashuri, ngjisin fëmijët që të lajnë kicat. Si do lajmë kicat ajra? Leporushin, lajmë leporushin, lajmë në të mirë. Njëkohësisht këtë gotën, që përshtaten me vizatimin që keni bërë, mund ta përdorim dhe si mbajtsen personale të furçës dhe të pasës së dhëmbëve të fëmijëve tuaj. Po, shumë ide e mirë është, që edhe të kenë më shumë dëshirë për të shkuar për të larë dhëmbët çdo ditë në mëngjes. Po, shumë e rëndësishme që ky edukimi të filloj herët. Njëkohësisht neve do bëjmë edhe një lojë tjetër shumë të thjeshtë. Ajra, do ta bëjmë lulen? Po. Ta fillojmë? Hajde. Mami do vizatoj një lule. Neve do kapim plastelinën. Ta vizatojmë lulën? Baby. Baby të ka gjan. Ju do e bëni bashk. Sepse jemi shoqe. Si ja ka marrë dorën dhe Ada lulën me një pandërprerje, me një dorë. Zgjidhim një ngjyrë të përshtatshme për një lule. Do të hapi ajra? Jo, nuk të kap, shoqja, të ka shoqë, të ka shoqë. A mund të hapim pak që të luem? Dhe të bëjmë një temë tjetër për këtë. Po, të hapim pak me mamin, mundemi, të tërhesh mamin me gisht, ja ku e morëm. Bravo. Ajo është plastelina. Bravo. Hajde të bëjmë bashkë këtu. Aprojemi, bravo. Jo lumë. Tani, të e jap të ta ke dora nga pak, edhe do të vendosim si pas, filloj ajra me këtu në mes. Bravo. Hajde dojmë tu, këteta, hajde shpirt. E vendosim këtu të gjethja? Ne ata ndërkohë shpjegojmë pak edhe. Atëherë, vizatojmë një lule. Vlerën le të themi të kësaj loje. Po, përveç se arti vizual për fëmijët e vegjël ka shumë benefite për imagjinatën, për qëndrimin, ashtu sikurse edhe ngjyrat në vetvete në këtë moshë preferohen që të aplikohen në lojra të ndryshme, duke qenë se japin mundësi jo vetëm në vetvete që të mësojnë ngjyrat, sepse është një aftësi që gjithë fëmijët herët avon do e bëjnë, por edhe të krijojnë ato imagjinatën e tyre, lojra të ndryshme. E vendosim tjetrën këtu ajra? Ajra, vendosim këtu? Dhe plastelina është një ndër lojrat më të preferuara për toddler, si njihen mosha deri 3 vjeç, duke qenë se i ndihmon edhe shumë në motorikën fine. Duart e vogla përpiqen të formojnë gjëra që përveç kreativitetit edhe imagjinatës, motorika fine është shumë e rëndësishme për të zhvilluar te fëmijët, duke qenë se pikërisht me këto dotçka të vogla ato do kenë mundësi të bëjnë shumë punë të rëndësishme në të ardhmen, ëh? Që të këshkrimi vizatimi... Tani të afrojmë pak se mami nuk e kishte mëndje, ndaj tani do të afrojmë që të bëjmë një gjithë sa më të bukur. Jo ka ishte madhe, okej. Mendoj se do knaqemi edhe me diçka jo shumë estetike. Mendoj se mbarua majra, ta fusim pak këtu shpirt, fute këtu se do marim një tjetër, do marim gura tani. Dhe një tjetër element shumë i rëndësishëm i punës me plastelinën, është aplikacionet. Qëfar janë aplikacione? Aplikacione janë për shumë gura, të bukura, buatka që mundim lidhë i vetë në detë, dhe ju i vendosni të gjethet. Me rajra vendoset të gjethet? Këtu, mami, këtu shpirt. Këtu, veke gjethet këtu, një. Filoj e një, një kostisht për sërris një numërimin. Dë. A, që të në tindimosha dhe me numërimin. Po. Kjo është fix loj pra deri në 3 vjeqë. Po,
është një loj, do me thënë që përferot shumë nga 18 muesh dheri 3 vjetë, mm-hmm. Se të ndimon shumë, jo vetëm si kur se thashtë në imagina, po dhe në motorikën fine. Tjetër, ku do i vendosim? A ma ka nevoj që dikush të rria ty dhe të... Pa tjetër, shkoj të gjë. Vete, për shumë, këtë gurat, do të treguar kujdesa, pa nëse se unë jam e bindur që Ajra nuk e ka bërë më parë një gëlltitje apo incidentet të ndryshme, sigurisht që si pas moshës së fëmijëve, prindit do të jenë gjithmonë në të përgatitur për çdo mundësi ose në rast të problematike. I tillë që përgjithsisht preferon të provoj gjërat, ka nga ata që e bëjnë. Wow! I shmand me të rrezikshëm. Atë ky guri që na tepruhet ta vendosim të Ajra, të ngjan më mirë. Shtypem me gisht. Bravo, ju lumt, ju lumt, dhe keni bërë shumë të bukur. Ne ve morëm edhe jeshilën që donin për bishtin dhe vendosëm ke lule, po s'ka gjë. Jo, është imagjinata e tyre. Lule të improvizuara janë më të bukura asaj. Dada, edhe kjo pjesa bravo, sepse ne po i inkurajojmë në një farë mënyrë edhe me Duart Rokitje edhe e kërkuan edhe vetë vajzat këtë gjë. Është besoj e domosdoshme në raport me fëmijën për ta bërë, ndoshta edhe për vetë besimin, për ta ndihmuar. Patjetër, stimulimi që ke bërë diçka shumë të bukur dhe gjithmonë i duhet thënë një fëmijë. Shpeshherë ka ekspertë të ndryshëm të fushave psikologjike që thonë që mbi stimulimi ndikon negativisht në një rritje të ndoshta të egocentrizmit të fëmia, pra i unë mund t'i bëjë gjitha e më mirë, po jo, në të mosh nuk vlenë diçka tjilë. Ajo të shfarë... Këtë edhe një balansë, ku i stimulojnë dhe ku reagojnë që kanë bërë diçka të bukur. Pa tjetër, po në përshumë në raste kur duan të simulojnë me lojrat të ndryshme, se do mos në këtë mosh, unë mendoj që e kanë shumë të nevojshme në stimulimin, sepse duhet të kuptojnë që ato mund të arrinë të bëjnë diçka gjëra. Këtë mendoj dhe unë, them drejtën, e duan të edhe jep një lloj besimi, një lloj miratimi për atë çka bërt. Për arritje, nuk nashën më në fund. E kishim këtë merak që nuk të shkonte super, do më thënë, të i mërë një lotrat njëra tjetërës, por jo, u morën vesh. E kemi bërë pak të premte në kështu të veçanë, ku kështuar për gjithësisht fëmijëve. Pra doli pak edhe turpi, me ndoj tani. E mirë është në këtë mosh, pra 18 deri 3 vjeç, e mirë është mamaja gjithmonë, ose motra, ose dikush tjetër, i rrituri pra, të supervizoj lojën gjithmonë dhe të ketë një lojë plani të asaj gjithë çfarë do të bëhet. Po. A do të performoj fëmija ndryshe, më falni, apo a do të kemi surpriza rrugës, sigurisht që do të kemi, dhe ne nuk do të mërzitemi për këtë. E rëndësishme është neve të ulemi dhe ta bëjmë atë gjë për cilën kemi dëshirë ta mësojmë, apo të rrisim. Po, shem mamit, bravo, faleminderit Ajra. Edhe si dhe mund si kushtojnë pak të mëndje, mund tjetë një lojtë që fardo, për rëndësi ka koha që shpenzojnë me... E drejt, mirë, ne do të rikthejmë dhe do të vazhdojmë më pas edhe me librat, do të flasim edhe për pushimet, sepse edhe librat nuk mund të mungojnë pushimeve, është një nga sugjerimet që të gjithë bëjnë për fëmijët rritur. Ne edhe ne këtu në Shi është pje e bëjmë këtë bisedë dhe këtë sugjerim. Kështu që publicitet dhe rikthehemi pas pak me diskutimin për verën, për fëmijët, për pushimet, për veten, pas pak. Rikthehemi dhe do të flasim për pushimet, duke qenë se tani nis planifikimi dhe i drejtohemi, besoj më së shumti bregdetit, për pushime me fëmijët. Si shkojnë pushimet me fëmijët? Se dikur në beqari, ka shumë kritë ndryshe me fëmijët, nisu ku të duash dhe nuk me ndonë shumë gjatë, letë themi për qëfar të duhet me vete. Me fëmijët, si janë pushimet? Katerina, duhet përmëndja ditë shka faktikisht, që e vura resë së fund me më retën time, që qofshin pushimet 10 ditë, qofshin një javë, hop, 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 qofshin një natë, prap ti do paketosh gjithë shpinë me vete. Sëpse ato gjërat bazë që ty të duan në pushime, se ti qëndrosh një kod gjatë, se ti qëndrosh një kod shkurë, do ti paketosh të gjitha. E drejtë. Ne këtë fundjavë menduam që do bënim një udhtim të shkurë tër një natë, dy ditë dhe në uqin, por doli që prap morëm shumë gjëra me vete se që kësha menduar. Ta që ja ku është, do shkojmë dhe do vim shpejt, po... Pak të në pjesa i latëshëve që do marrësh me vete, roba banjo, peshira, lodre, në gjitha është fakt një listë gjëra që kam përshtypjen ndoshta dhe me shënime e ndihmon veten pak a shumë me çfarë të duhet me vete, çfarë nuk duhet ta harrosh kur dhe ilaçet janë një gjë që duhet ta kesh me vete si do të jetë. Unë bëj një listë, ndaj me rubrika, me zonë, që të jem gjithmonë e përgatitur sepse nga nxitimi themi të vërtetën shpesh harrojmë shumë gjëra, por rëndësi ka që mos harrojmë ato që kanë vlerë.
Ariana, me fëmijë të vogël fare, 15 muajsh, pra pak më i vogël se gocat. Si të zhdukur deri më tani, ke bërë pushime, ke guxuar televizor? Jo. Jo. Në fillim nuk bëra pushime se goca ishte e vogël. Tani goca e madhe shumë e lëvizshme, edhe kemi frikë. Por besoj që do rrezikojmë, ta bërim një javë pushime. Do besoj ti ke më shumë se një vit që nuk bën pushime. Jo, kam shkuar te familjarët në mal, por detin akoma nuk e kemi provuar. Provoje se do kënaqeni. Realisht. Nga gjë shumë e lëvizshme edhe kemi frikën, domethënë se si do. Ta kuptoj shumë mirë. Për shembull, do rrim te uji gjithë ditën. Nuk do stabilizohet në shezlong, do vetëm të lëvizi, do të rinkra, do të heci, tani që kam marrë këmbët, është do më thënë një uragan i vërtej që unë se prisja. Nuk e prisja të ishte kështu. Unë jam shumë e qetë, bashorin e kam shumë qetë, nuk e di ajo është një uragan i vërtej. Ashtu është mosha e tyre. Kamar nga kësi babet. Përgjigje tipike. Me gjitha të pushimet dhe bregdet, Mame. Do të shlodhesh, pavarësisht se gjatë ditës mund të jetë deri diku e lodhshme sepse do jesh disi më aktive, po do ta zër gjumi top. Do thuash më në fund. Për këtë doja të pyesja unë Katerina, të gjithave ju. Quhen pushime kur je me fëmijë? Unë për vetë pushime në fund kam shijuar, po. Merr shumë rroba me vete, të duhet të hequr rastësh për fëmijët. Nevojë për pushime brapa. Brapa sa po ke mbaruar. Faktikisht ne kemi zgjedhur me Dojnin të bëjmë pak të kundërtën. Domethënë që 10 ditë që ka qenë Dojn kemi udhëtuar. E kemi hyrë në makinë, domethënë thjesht po gradet që është një destinacion që arrihet kollaj, është me makinë, dim që e kemi situatën në kontroll, por kemi udhëtuar shpesh sepse kemi dashur ta përfshijmë pak në stilin tonë të jetës dhe jo të dorëzohemi totalisht te ky stil me fëmijë. Ne gjithmonë kemi qenë tipa aktiv që udhtonin dhe donim që dhe vajza pak a shumë të mësojë me këtë. Megjithatë me moshë vogël, si ke arritur ta menaxhosh këtë pjesë? Praktikisht mendoja që deri diku fëmia të kushtozon, jo deri diku, të kushtozon shumë. E di çfarë ndodhi herën e parë që u thuam që dojen ishte 10 ditë që mendova që do u lodhja, do ishte pamundur, dojen fliti, u knaq. Edhe ne arritëm edhe të dilnim shëtitje me dojen që flinte gjumë. Në fakt ajo është mosha më e mirë, kur rriten dhe bëhen më të mëdhenj, kuptojnë se që kemi ankuar kohë, domethënë janë më të menaxhueshme më të vjetër. Derisa kur dojen bëri 1 vjeç, ne u thuam me avion, shkuam në Antalja. Përsëri mendoja që do jetë pamundur, do stresohem, fillova të lexoj në internet çfarë duhet bëj, çfarë duhet bësh në fakt. Diçka që e sugjeroj më kryesorja përveç çuçut, qetësuesit, nëse fëmia e bën, nëse jeni duke i dhënë gjithë fëmijës, është mirë që t'i japësh shtëpi në momentin që ngrihet avioni, që ta ndihmosh me zhbllokimin e veshëve. Ndërkohë që nëse nuk është duke pirë gjithë, mund të merret një biberon me çumësh ose ujë që fëmia të përtypet. Të përtypet dhe ta ndihmoj me bllokimin e veshëve. Për fat, dojeni më ka fjetur gjatë gjithë udhëtimit, sa po ngrit avion e zuri gjumit, e një taj gjë edhe në këthim, kështu që ishte më e thjeshtë të sa me ndojmë, dhe njerë i vendosim barriera vetës, por shkoj shumë mirë. Jam dakord me Nedën, është, kam përshtypje në çështje menaxhimi tek vetja, edhe frika. Kur janë të vegjël, unë tani për shembull që e kam çunin po bën gati 4 vjeç, them se e kam pas me stres kur ai ishte bebe akoma në gjiç, që vetmja gjë që ti duhet bësh është t'i japësh gjiç. Që do i japësh edhe kur të jetë në shtëpi. Që s'ke asnjë en për të marrë me vete, as frutat, as perimet, të shqetësohesh çfarë do i gatuash. Kështu që do më beso do jetë shumë qe. Tanë është problem edhe pjesa ushqimit, domethënë që ajo do 3-4 vakte ushqim të gatuar, do i japësh. E ke parashikuar kështu pushimet e verës këtë vit? Po po. Do ta provoj. Këtë vit do ta ngelim pa pushime pastaj. Pjesën e ushqimit ne jemi munduar gjithmonë të zgjedhim hotel ose resort, të që kanë një kënd për fëmijë. Për shembull, dhe në Turqi ne kishim edhe kanoçet e vogla të ushqimit për beba, zonë me perime. Ada. Do ka rrike në vetë. Mirë sotë. Aha, gjithmonë jemi munduar të zgjedhim këto hotele që mund të jenë pak më të kushtueshme, por nga ana tjetër ke qetësinë e ushqimit. Sepse për shkak në një rast në shtator që ishim në Greqi, i kërkuam shefit kuzhinës që ose mund na bënte një supë të fryluar, na e bëri direkt, na e solli. Këto facilitete ndoshta nuk mund të kesh nëse je diku tjetër. E qartë. Pra mirë është të organizojmë shill kjo, le të themi që të zgjedhësh një hotel të mirë me shërbim ndoshta edhe
Unë do të sugjeroj të paktën për këtë periudhë deri në 2 vjet që fëmia është pak më i vogël. Edhe këtë fundjavë që ishim në Korfuz, hoteli kishte një seksion vete për fëmijët, që të patatet të bëra në formë mylli me një smile në mes, që dhe donin e të rishnin që ti konsumonte supa, çdo gjë perimet e zjera pa krip, pa shumë krip të paktën. Unë që këshilloni që duhet evituar ose duhet patur patjetër parasysh përpara se të niseni me pushime me fëmijët. Ose diçka që ndoshta e keni menduar si të mirëqen më përpara që okay do shkoj shumë mirë, por që ju ka dal rrugës, nuk e di një pengesë dhe duhet ta kemi parasysh për të dytin udhtim. Po, gjëja më kryesore, do të përmend dy gjëra përveç librave dhe lojrave që unë i këshilloj për rrugën. Unë sugjeroj se normalisht mund të jemi diku jashtë shtetit ku nuk kemi internet dhe mirë është një video me kukulla për fëmijë, ne ta shkarkojmë dhe ta kemi gjendje në telefon. Sepse ndodhe papritura dhe e shikon që fëmija nuk po reagon me asgjë tjetër, po që në atë moment do të nxjerrim një video me kukulla që ta qetësojnë. Nuk shpëtojnë. Dhe ata librat, meqense e përmendi dhe Eneda, janë një sugjerim shumë i mirë për ti edhe argëtuar dhe mësuar diçka. Absolutisht, vetëm me pushime, po edhe në të përditshmen tonë do t'i bëjmë pjesë e rutinës së ditës. A do e fillojmë ti tregojmë mami librat bashkë? Hajde ti tregoj pak. Çfarë do të sugjeroja për një moshë 18 muajsh e lartë? Jo, bebi, jo. Do të ishin libra të cilat ndihmojnë fëmijën të mësojnë gjyrat apo numrat. E merr mami patjetër. Hajde, do të patjetër dhe këtë e merr mami. Pak e vështirë biseda me dy të vogla tona. Patjetër e merr mami. Sepse tani u prish Terezia, domethënë kaq ishte libra me gjyrat dhe numra janë gjithmonë një ide e mirë. Sepse në përgjithësi librat ta jap mami, sepse librat e fëmijëve çfarë të bëjmë mami? Në fakt librat duhen edhe që të mësojnë, edhe të mësojnë gjëra të reja dhe Ta le këto. Ja, për shembull, jemi në avion në këtë situatë. Si me provën? Ja, ka dhe njerëz që bezdisen, ë? Është e vërtetë. Donna... Unë kur isha single thea, o zot këtë fëmijë, ndërsa tani them, vazhdo mami, jam dorzuar. Vazhdo. Tani që e ke vetë, i kuptoj tani ato nënat e tjera që rrinin kështu dhe fëmijët bashkëndin kanë. Po për shembull e keni menduar ndonjëherë tani që ti lini fëmijët për një afër mami, ta ditë. Ah, që të pushoni vetë, pushoni vetë, ose ke provuar? Faktikisht është shumë e vështirë, do mendoj nuk është kaputur asnjëherë nga ne çdo lloj udhëtimi që kemi bërë, e kemi patur me vete. Madje vjet një fundjavë shkuam edhe për camping dhe ishim me dojen me vete. Edhe camping ke bërë me gocë camping? Po, në Grama, që ishte një qytet fantastik. Do ta marrim. Faktikisht donim të testonim veten, a mund ta bënim apo jo? Dhe provuam dhe çuditshme ishte që dojen u kënaq, por ne nuk fjetëm gjithë natën në çadër. Dhe dojen ka fjetur në çadër. Fjeti në çadër dhe ishim në një çadër, unë dojen, Bambi, Dolce dhe Shado ishte në ushtrim. Ai që më shumë vonzinte Shado aty në çadër. Nuk do rish pak më mua. Për fëmijë pak më të rritur, 2 vjeç e lartë, që ta vazhdojmë bisedën shpejt, do të sugjeroja një cikël librash të tillë, sikurse këto që un kam në dorë, të cilët mësojnë aftësi të jetës për fëmijët. Pra, themi gjithë okay, mësojmë numrat, mësojmë ngjyrat, patjetër që janë veçori për të mësuar për fëmijët, por neve neglizhojmë ato të cilat janë shumë të nevojshme, të tipit si të vishemi vetë, si të mësojmë të ulemi në autorak që të jemi më të pavarur, si të përmirësojmë figurën që miku ka te fëmijët tan, pra jo si një figurë shumë e frikshme, por e dashur, ashtu si kurse për mamat të cilat janë në pritje të ëmbël dhe ka një fëmijë më para në shtëpi, një bebe në shtëpi është një ide shumë e mirë për të mësuar fëmijët që do të kenë një motër, një vlla, një bebe që do të vinë në shtëpi, dhe për ta kaluar po ta merr mami, dhe për ta kaluar shpejt te cikli tjetër i librave që do të sugjeroja, do të ishte padyshim aftësi jetësore të tipit si të mësojmë një fëmijë si lind një flutur, si lind patjetër letra. Të jam për një mosh? Po, të jam për mosh 2.5 edhe lart, besoj. Do të po ta mendosh mbi 2.5. Si lind një zog, si lind një lule, janë shumë interesante.
përmendëm fëmijët më të vegjël, do duhet ndalesh edhe te fëmijët pak më të rritur. Ka marr një enciklopedi me vetësh, ajo çfarë na u gjen në bibliotekë, por në biblioteka do gjeni në librari në Tiranë apo më të ndryshme, më të ndryshme. E sugjeroj atë enciklopedi sepse është më dritare dhe zgjon kurreshën e fëmijëve 3 vjeç plus në mënyrë të veçantë. Pra, ne shohim një ashtu figurë, do shohim një pyetje që bëhet që lidhet me atë figurën dhe përgjigjen e gjejmë nëpërmjet të dritares. Pra, është edhe libër edhe interaktiv për diçka të vogla të. Ku ndodhet truri? Do sugjeroj edhe një libër tjetër që zgjon imagjinatën për fëmijët 4 vjeç plus, dhe është Kush po flet, një përkthim nga turqishtja shumë interesante. Ne priremi të shohim modelet evropiane, por që kemi dhe modele shumë të këndshme dhe nga pjesa e lindjes. Dhe një libër i fundit, por jo i fundit për nga rëndësia, do doja të sugjeroja për fëmijët e shkollës, që do gjendet aty. Do e keni marrë ndej. Së duket është poshtë librit të Agitës. Ja. Është titull ta që është një titull shumë interesant, në fakt që do doja të ndalesha, që trajton në mënyrë të shkëlqyer fenomenin e bullizmit të shkolla. Po, vërtet? E po, dhe sugjeroj realisht shumë për fëmijët ja, që janë... Ja, ta shojmë pak e të tërtinën, në një mona gida. Kështu, këtë sugjerime tona, është shumë e vështirë të menaxhosh një fëmijë, jo vetëm në gjatë periudhës së verës, po në të përditshmen tonë, ne do të përpiqemi që të jemi dhe të japim më të mirën e vetes. Në radhë parë fëmija duhet dëgjuar, sepse duke u dëgjuar ne kuptojmë nevojat e tyre, sidomos në moshën që janë vajza që për mendimin tim që kam djalin 6 vjeç, është mosha më e vështirë, që kanë tantrumat, po. Merresh edhe me shpërthimet emocionale në moshën 18 muajsh deri 3 vjeç, gjithë specialistët e fushës së rritjes të fëmijëve apo të psikologjisë e njohin si fazën më të vështirë që fëmija priret të përjetojë shumë emocione, pe ka shumë të vështirë të ti tregoj, të ti përcjelli dhe ti nga ana tjetër si adult ti njohësh, ndaj është e vështirë të menaxhohet kjo situata. Ju kërkoj ndjesë për këtë. As pak, ne shumë e menaxhuar, e menaxhuar. Jan pjesë, janë pjesë shumë reale të jetës tonë. Ne priremi të shohim njerëz në Instagram apo rrjetet e tjera sociale dhe themi që kështu që nga mëmësia, prindërimi, sfida që na presin, sikurse edhe në pushimet verore që Enida filloi të shpjegojë, shohim fotot e bukura, po nuk shohim çfarë ndodh pas këtyre fotove. Por unë këtë dua të di, çfarë ndodh në fakt? Sepse gënjehesh pak nga ajo çfarë përcillet edhe nga rrjetet sociale, dhe nga ana tjetër thua, ore, po unë pse s'arrij dot ta shijoj kaq mirë një vajtje në fundjavë në bregdetin për mendimin tim, mendoj është një çështje, ne duhet të përgatisim veten fillimisht. Duhet të pranojmë realitetin që pushimet me fëmijë janë të lodhshme, ka rëmuj, por ama janë dhe kujtimet më të bukura të jetës sonë. Kështu që unë kësaj herë zgjodha ti marr gjërat si të vinë, nëse doheni do çaj, do çaj, nëse do flej, do flej, po ama ne do t'i shijojmë dhe do t'i mbajmë mend. Dhe vërtet kur i kthejmë atyre fotove më të vjetra, i shikojmë shumë nostalgji. Me dy fëmijë sfida bëhet të dy fishë. E rëndësishme është që partnerin ta keni në ndim të... Ndoshta nuk do thaj në ndim, është pra gabim, sepse ai është pjesë e puzzle-it të familjes, kështu që duhet jeni të dy njësoj bashkë. Dhe në këtë rast kur janë dy fëmijë apo edhe më shumë, është shumë e rëndësishme të mund të keni mbështetjen e bashortit e partnerit në mënyrë të tillë që të menaxhoni situata të tipit vjet. Këtë vit do jetë viti im i 7 me pushime me fëmijë, po nëse do kthesha në vjet që kisha dy fëmijë super energjik, një fëmijë thuajse 5 vjeç dhe ajri 1 vjeç e gjysmë. Ishte vështirë të rakordoje oraret mes tyre, të gjumit, të ushimit edhe i afroje, por gjumin e kishtin të ndryshëm. Jo, e morë me gjetëm dhe telefonin. Falim derit, mami. Dhe rëndëshme është të ruajmë qetësi. Që e mërë ka vesh jojon, ajra, nëse ndim. Rëndëshme është të ruajmë qetësin, dhe ti përshtatemi pak moshave të ndryshme, shumë e rëndësishme. E një da shpjegoj shumë situatat të eksperiencës së saj me Goldën dhe që ka udhëtuar më... Edhe unë do doja të dija vëndet që ju preferoni. Ne jemi prirur të përshtasim moshën e vëndin. Pra, kur Orhani vitin e parë ka qenë pa bërë një vjeç, nuk kemi udhëtuar me avion, kemi udhëtuar vitin e dytë. A ishte një vendim i gabuar, unë nuk di ta them, sepse ato fikrat që përjeton mamat me bebe vetëm me gjijë ose kur janë shumë të vegjël sidomos, nëse është fëmia i parë, mbeten pjesë e ndjesisë së nënës dhe shumë e vështirë edhe ti gjykosh atë thua bëra mirë apo bëra keq. Priremi që të zgjedhim të bëjmë pushime të shkurtra në ditë dhe disa,
në destinacione të ndryshme, edhe veriore, edhe jugore, në Shqipëri. Unë mendoj që shumë e rëndësishme të zgjidhni vendin ku do shkoni me fëmijën tuaj që ti përshtatet moshës dhe asa çfarë ju doni të bëni me fëmijën, të tipin, nëse zgjidhni një apartament apo një hotel, hoteli të jetë pranë zonës së plazhit, të ketë ascensor nëse jeni në katet e larta ose zgjidhni katet e më të ulta sepse jeni me një fëmijë me karrocë me shumë valixhe etj etj. Të ketë gatimin e përshtatshëm që përmendi Neida për fëmijën, rase nuk doni të gatuani, se ka nëna që duan të gatuajnë dhe është tërësisht e respektueshme. Të ketë një ambulancë, çdo lloj rasti? Po, absolutisht, të ketë mjete, do me thonë, si kurse dhe farmacia, ashtu si kurse dhe urgjensa mjekësore, le themi. Gjëra që nuk duam ti mendojmë, por duhet ti planifikojmë para prakisht. Vëndin në cilin në shkojmë, du të ofrojnë sa mundësi për fëmijet. Pra, ju vetëm plajën, të ketë edhe pak bartë, të ketë disa lodra, të ketë disa lodra tjera, për shumë, këtë unë trena, ose nuk e di, për i përmënd duke me shkas nga... S'kam gjetur nga këto në jug. Ka hotele që mund të ketë hotelet brenda qytetit të tipit Pogradeci, apo këtë në zona e Shëngjinit, për shembull i ka, ose zona Gjelalzit, ka pak a shumë vëndet cilat ke edhe barin, edhe lodrat, edhe plajin, edhe këto lodrat e tjera për fëmijët të tipit në mbrëmje, mund të hani darkën dhe shkoni bëni një shëtitje në shëtetorë, në vëndet ku jeni. Është të vështirë ndoshta të gjesh të gjitha për një herë, po të pak në dy element nga këto do të duhet që para prakisht i shihni që janë, duke qenë se do të doni që të mbushni kohën e fëmijëve tuaj. Jam e sigurt që ndryshe nga ne të rriturit, ato do mërziteshin gjithë ditën aty. Po, në Shezlan, po, malisht, edhe ne mërzitemi ashtu. Po, pushimet që keni bërë për para, ju ka marrë malli për ndo një për e tyre? Pushimet të tyre? Pushimet për fëmijë? Dikur, si ka qënë, letë të me? Ka qënë, situata më e qetë, është ajo që thaj e një, da që nisemi në makinë do njëherë dhe pa planetë kërë shumë gjëra. Po, ju mundojnë, apo? Do gënjenim që se nuk do thonim që nuk na mungojnë. Të mungojnë sepse është një pjesë e jetës që përveç se ti e mami, ti e dhe individ, ke nevojë edhe për nevojat e tua. Me gjithë atë, unë do e kisha shumë të vështirë të shkoja diku pa fëmijë tani. Jo se nuk kam uftuar, po, kemi përutime. Njëherë duket ke uftuar, para pak kohësh pa fëmijë. Para pak kohësh bëra një... Disa ditë shkëputje, një arratisje për shoqet e punës, ishte shumë e vështirë. Po, e mbaj mend edhe videon e aktivit me lot në sy. Ndërsa para pak ditësh kam qenë vetëm me djalin, ishte një vendim i marrë në minutë fundit, vajzën nuk e mora, shkuam në një vend evropian, ndërsa pushimet e verës padyshime të dy. Se nuk dua dhe ata të humbasin element të humbasin të gjitha ato të bukurën e pushimeve verore. Ashtu. Kaluarit kohë me familjen. Perfekte nuk ka, por do përpiqemi që këta të jenë mirë. Më mundot dhe qëka të mbyllim. Shumë destinacione që i kam provuar vetëm ose me bashkëshorti, kam shumë të shirë të rikthej me dojnë dhe ti provoj dhe njëherë atë ndjesit e shëtiturit, për shumë në Barcelon kam qënë me shoqit e ngushta, dhe tani kam shumë të shirë të kthej me dojnë dhe ti përjetoj dhe njëherë atë emocione, po me një fmi që ti të kemë mund si ti krasë. Të shkoj të vëgë. Shijojni pushimet. Do të shkojmë në publicitet, do të mbyllim këtu këtë bised, por do të jemi të gjithë bashkë për të folur për ruz mbi ruz. Ariana me punimet e saj fantastike. Publicitet takojmë pas pak. Jemi rikthyer me punime shumë të veçanta, të njohura në fakt edhe nga Instagrami si Ruz mbi Ruz, sepse vërtet janë ruaza të kapura dhe që ndisura kaq bukur. Ariana, mirë se erdhe edhe një herë tjetër. Disa nga punimet ne kemi në tryezë që edhe teleshikuesit i shohin se sa bukur duken punimet finale, ndërkohë këtu është diçka që është lënë përgjysëm apo jo, le të themi. Për të kuptuar thjesht një ide, pak a shumë si ndërtohet kjo çantë? Te këto e Solla Kastile, ta shpjegojmë tamam punën si bëhet. Unë fillimisht ndërtoj bazën e çantës. Pastaj filloj me pjesën e formës, duke i dhënë formë në kënde. Unë punoj me një fil spanjë, një fill shumë i hollë. Përdoret për shumë gjëra, por unë e kam parë më të përshtatshme ta bëj me këto, sepse kjo mund të bëhet edhe me pe, por çanta nuk rritet ngrirë e bukur. Kurse kështu qëndron. Që të rri më të rri në këmbë, të rri bukur. Po, në fillim fare, kur e ke nisur këtë punë, e ke nisur pikërisht me këto materiale, apo të zhdashur të eksperimentosh? Në fillim, i kërkova kushërirës time të më bënde një çantë të tillë.
Pastaj ja vota zonatin dhe për vete. Kështu filloj, dhe më thëmë, bëra njërë një çantë për vete, ma përqyve njërë zakonisht, ma bërë kushërira çantën, ma përqyve njërë zakonisht shumë po, identike, paka shumë si punë e kësajt. Dhe më thëmë, një dhe teknikë tjeshtë ishë një model tjetër, ma kërkuan shumë shohë që e përqyve, ne hodha në Instagram, edhe kisha shumë mesazhe, shumë kërkesa, shumë komplimente dhe fillova ta bëja. Edhe është trend tani. Ka qenë trendi 2020-2022, tani po vazhdon edhe me veshje, me sa kam parë. Tani po, është tendenca e çantave të vogla dhe sa më, le të themi që të ta shoh syri dhe të të mbetet mendja aty, po, sepse edhe sa më pak praktike, disa. Kanë kërkuar çanta shumë pak praktike. Po ti duan do... sepse nuk është praktike. Asnjë buzëkush. Për Instagram. Për Instagram. Në fakt po e kam parë dhe unë dhe janë goxhat shtrenjta ato emrat e shtëpive të mëdha të modës. Shumë pak a shumë kemi perlen, por jo tek të gjitha. Kjo i qen ka ndryshe. Po. Nuk qen ka sferike si formë duri. Janë disa tipe kristalesh. Aha. Ndryshme. Është kjo për shembull. Ky është një lloj tjetër, po. Një lloj tjetër, ka edhe tjera me këndë që unë nuk i kisha në gjendje, por i kam përdorur. Aha. Po do të thonë janë ato më, por perla është më e preferuar. A e don shumë femra perlën. Sa kohë merr pak a shumë një çantë të tillë? Më përpara më merr të 2-3 net, tani kam gozën 15 muaj dhe punoj vetëm natën, edhe në kohën kur ajo ka gjumë, do të thonë 1 orë, 2 orë ditën. Por më merr, do të thonë 5-6 ditë pa me punë intensive. Shumë. Që lë disha punë kesh dhe merrem. Sidomos tani që ty të është shtuar le të themi vështirësia. Po, edhe do të thonë kam edhe pjesën e sigurisë se mos më gëlltit ndonjë kështu rroa, sa shumë kurioze han çdo gjë që i del. Po mirë, mbaja larg atë mjetet e punës, u pa puna mos e kisha aty afër. Kjo ishte shije shtëpie. Po, ta kam bërën kas për ju. Ma shpjego pak pse pikërisht këtë që ta kuptoj, domthonë si tu lidh kjo ngjyrë, ky model me programin. Lindur Amën, nga që jam shtëpiake, e shoh programin. Edhe domethënë sa të shohëm, ja pa më sushim edhe do më thonë direkt e ndes televizorin edhe një ndjek juve. Faleminderit. Edhe do më thonë me jep atë mbëlsinë, atë qetësinë, ndonjëherë kur dal nga shtëpia për në mëngjes edhe se shoh atë programin tuaj. Nuk vendosa të mbëlsisë po, që të duhet. Prandaj vendosa ta kem rozë të ëmbël të qetë. Edhe t'ju karakterizoj edhe pak ju si vajza. Shumë faleminderit. Më bëhet qefi që e kemi përcjell këtë gjë tek ju. Përveç çantave ke sjell edhe një punim për ilustrim, një crop top për vajzat. Nëse u mund ta vendos kështu, pra vendoset në këtë formë. Po ja, veshën vetëm mbi xhaketë. Gocat e veshin mbi xhaketë. E vërtet si përdoret? Po. Tani unë nuk jam pra mund të jesh edhe me një t-shirt le të themi dhe i vendos po me xhaketa, vishet edhe komplet, domethënë pa asnjë gjë poshtë. Mhm. Edhe me ndonjë fustan, me ndonjë gjë sa të topi shumë në mod. Po, e duan shumë. E kam bërë shumë, biles po harroja çantat njëherë se bëra shumë këto. Do të them se aty është baza ime të çantat. Shumë, por e kam pëlqyer shumë atë këto. Shumë bukur. Atë tendenca. Pastaj ngjyrat janë të ngjyrat. Nuk është se ka një stil ngjyrash. E duan, e preferojnë shumë të bardhën edhe kremin, por tani duan edhe ngjyrat, ngjyrat të ndezura, jeshile të verdhë. Mhm. Edhe kjo që ka e vogël e bukur, disi më klasike kam përshtypjen me këtë perlën. Edhe këtë e kam përfunduar sot në orët e para të mëngjesit, se si rregull unë vendos të gjithave nga një kapse, që mos të humbi gjë, por më kuptoni si nën që jam. Të kuptojmë shumë mirë. Të edhe kjo ka po ashtu këtë. Domethënë të gjitha këto që kanë mbyllje, i vendos një kapse që jetë më sigur çanta. Rozmi Roz ka qenë zgjedhur edhe nga shumë blogere, nga personazhe të njohur. Ka është një faqe që e ka fituar zemrën me punimet pra ti, që qëndron pastaj edhe personazheve të njohur. Ndikoi shumë emri, sepse unë nuk doja të zgjidhja Ariana ose diçka tjetër. Nuk doja të futesha vetë dhe mendova shumë për një emër dhe rastësisht më erdhi Ruz mbi Ruz, teknika e sepse kjo vjen Ruz mbi Ruz. Ti i kalon njërën tek tjetra, se unë këtë të thash do duha ta kuptoj pak a shumë si teknik. Edhe... Do më thënë, vjen ruz mbi ruz, të gjitha janë ruz mbi ruz. Edhe prandaj unë zgjolla të emri ruz mbi ruz, që edhe të bëj kurioz njerëz, e që është kjo? Ruz mbi ruz. Edhe kam bajtë shumë mënd. Se më... Fiksohet. Po, është fiksua shumë. Prandaj këtë doja unë që të ngelin mëndje njerëz. Mund të qëlloj që të mos formohet ashtu si duhet edhe të duhet të... Po, po. Të aprishë dhe të filosh e fëmimi? Karase që punoj me shpejtësi, shpejt, edhe nuk mu delë që shduhet edhe e prishë edhe njerë. E kuptova. E këta edhe njerë në rruz. Se kjo këtë të mirë ka, që unë e ndërtoj edhe në momentin që e prish prap, më ngellet, do më thënë, ruaza prap. Kjo i këndë, po. E kuptoj. Mund të themi se është një çantë e vendesh më shumë? Po.
Sepse në përditshmëri ndoshta nuk është as fotos, shitë fotografike. E kanë marrë edhe për dasma. Edhe për dasma? Po, edhe nuse që atë pjesën e vellës, kush kishte një nuse me një fustan me perla, ka kërkuar një çantë të vogël për të mbajtur gjërat e saj personale në ditën e dasmës. Ë, bukur. Po, e kanë. Mirë. Domethënë kjo çantë kush ka shkuar, edhe me atlete. Por si për shumë nga jashtë vendit ke parë gjatë këtyre pak viteve, sepse nuk ka shumë ruz mbi ruz? Po, pjesa e pandemisë më ndikoi pak, domethënë se u mbyllën postat, kisha pak të pjesën e transportit problem, por kam punuar me Itali, Zvicër, Angli, i kam... Wow, e kam super. Kaluar, domethënë. Pas ka kaluar jashtë kufive ruz mbi ruz. Sa i përket formimit tënd përveç studimeve të larta, ti ke zgjedhur që ti hysh pak edhe botës së modës, por më si ja normalisht të ka bërë një pauzë në këtë pjesë. Çfarë synon të bësh sapo vajza të jetë pak më e rritur edhe atëherë un kam një prioritet rritje në AMS, por nuk dua ta lë pas. Do punoj sa të kem mundësi, bashkë me bashkëshortin kam fotograf bashkëshortin, jemi domethënë një familje artistësh. Po. Edhe mendojmë të bëjmë diçka kreative. E kemi menduar, por nuk jemi akoma në fazën që kemi vendosur tamam. A doni të bëni diçka të dy bashk, pra një bashkëpunim, një punë që përfshihet në art? Prap. Gjithmonë. Mirë, unë urej shumë që të mos vonosh edhe të mos e mendosh që fëmia është një pengesë. Unë kam punuar që kur djali im ishte 5 muajsh. Kështu që nuk ka. Nga që jam nënë re më dhimbset pak sikur. Mos, edhe unë ar një rrash. Deri tani, por realisht të merr kohë edhe puna, po në rastin tënd ti po punon, nuk është se po punoj edhe natën apo. Kështu që mund të bëhet çdo gjë. Sa më lehtë shijoj edhe mëmsin se nuk kthehet më kjo periudha e vogël që janë me ato fjalët e bukura gjithmake në moshën e vajzës tënde. Të falenderoj shumë që ishe në shijeje. Kthej si që sollëm një ide çantash që mund të jenë edhe për një fundjavë që ju mund të lëvizni në Bregdet dhe në mbrëmje, kur të dilni me miqtë tuaj dhe të konsumoni një koktejl, ta keni edhe një çantë të tillë kaq simpatike mbi tryezë për ato pak gjëra që do të merrni me veta. Faleminderit. Faleminderit që na ndoqët. Fundjavë të bukur. T'jeni mirë, takohemi javën tjetër.